E lirë, juve kene denoncuar mrëmbimin e motrës tuaj disa ditë më parë. Si është kjo ngjarje? Si ka ndodhur? Atëherë është larguar nga mëngjesi ditën e hënë, për ka thënë ka qenë në punë 2 orë të ditën mëngjes, është larguar në pretekstin nga puna që të ikin pogatë se kanë gjyqin e divorcit. Dhe që atë ditës kemi pas në kontakte. Diku nga ora 4:30 kishë marrë një kushërin telefon dhe kishë thënë që i thoi mamin tim, marri pak mjetë se ka dy çuna, marri pak mjetë se njerën shkon njerën qerne, që ti marri pak shpisa unë në visot. Mi nesëm ditën e marrë, pastaj telefonit të ditën fikur, ditën e mërkur u bëm me rakë prapë telefonit fikur, vajtëm bëm denoncim polici, prapë telefonit ka qenë fikur, i shkuaj mesajë në dizë, dhe njerë telefonit për nuk temë përgjigje. Ditën e ejnëte, duku nga ora 8 e darkës ka prurë di foto nga një spital, me që një shtrinë spital duke marë së rrugë. Vete në polici që japë për ditën se është foto që prurë ishte fakt, që ishte vetë atje dhe spitali. Për nga policia marë një citatën që ignorim mund të quaj nga në policis. Në këpërisi atë e reagim që duhet të reagoni me njerë. Dhe për mjetë shokve, miqve që kisham, e bërën të mundur që të dërgojëm foto në urgjensë komtarë që të shpëndash në për spitale, pastaj ata të urgjensat zakonisht nuk kërkohet me i mjetin identifikimi kur vetëm merë së rumë, kërkohet vetëm me emër bjema ose mosha, që thonë ata, po shte me këte emër s'ka, ata mund të këndhen me emër tjetër, në qofë sa ata nuk njëshin foto dhe benin pyrdjen tërë spitale, s'kishin s'vi të gjeni me ata emër. Modër bënoni bashkë me modër? Jo, ishte veç me fit, me qera. Me kom plash? Po, plash. Po për të mundu bënonde? Bënonde tek një hotel atë. Po një hotel, dhe ma leje, shkargu. Po. Po, ajo ka qenë e mërtuar në Pogandes, modër? Po. Dhe ka i nga Pogandes? Ka ju nga Pogandes, po. Në që dyshime kene? Gjënë. Kene në ide se ku mund këtë njësë këpun? Si unë kam nërë disa dushimet mjët në polici që s'mundi pej publike për arsujet e timeve. Policia pa e tonë tani të dushimet që unë kam, të dojë tani pa rezultat. Kurse sot... Ka impenjim, vërdetoni impenjim nga në organeve së rendit dhe agjensive tjera? Impenjim që aspekte. Për të zbulu, për të gjithë? Po si pas dënave që i kam dënë, thot që jemi afër zbulimin se edhe telefoni i saj ndizit sot diku nga ora 10 mi kishte rënë zgjidhjes kom po ngaj që isha pa gjumë kishte rënë gjumë djeset diku nga ora 10 kishte marrë të kuqërinë telefon dhe i kishte thënë që më ka rëmbur 4 persona vjerë që koj fëmijet për e fundit dhe kaq do të tasë me fëmijet në moment që kishte arë qunë i matë për të folu me tajna nuk ishte përgjigjur ishte mbjur telefoni dhe që nga një moment është pikur telefoni së shmezën dhe si ka pas mardhënjet jash partesore me shokin ka pas jasmive? Jo dhe i tani jo. Ata janë është kontaktu, ishë shkëndë? Si pas policisë, po. Dhe qarë për gjerë, dhe? Se di është, janë pjesë e timer dhe të desë mund t'japim dhe përgjigje. Unë falenderoj shumë dhe shumë falenderoj të jove. Kërë një fund të mija. Shumë falenderoj të jove.